Sot, 2 vjet pasi janë mbajtur zgjedhjet komunale, kemi ardhur me pas se sa i ka përmbush premtimet kryetaria e komunës së Gjakovës Mimoza Kosari Lila. Gjakova ka qenë në një prej komunave cila ka pas zhvillimin më të ulëtmueshëm. Duhet krenuat vetëm me punësimin e militantëve të saj pronë kabinetit të saj. Këtu ku shmiret me falsifikime dhe ku shmiret me dhënjet informatave falso, adresa sapo u përmend. Numrit punësimve është zvoglu në Gjakovë. Po, cilave shifra po flet? Pyetja konkrete është kur do milionë retorike në boshë dhe më punu? Po, kemi dorëzuar mbi 30 dosje kallëzime penale. Që dështimet nuk kanë të ndale, po të nërmoj shpejt e shpejt disa. Paponësia në fakt nuk është rritë, ko është zvoglu. E keni një drejtor në netime? Po, se po e mori? Është gjithë hajni, është zonë hajni, është këthy pa isja zërimit, është rinis rasti, edhe prej kujt rinis e rasti? Dua konkretisht të a do të përfundoj në vitin 2016 apo jo këj projekt. Në fakt, u përmend ma heret që tash mu kujtu. Përse mburret kryetaria me bizneset private të cilët nuk e kanë asnjë lidhje me komunën? Si mund ta çuni procedurë dyshimt kur ka kalu 2 herë në përmes asamblesë? Ai profesionalist është, po me profesionalizëm ka vjetë, shumë është të sakë. Organet kompetente. Flasim për inspektor të cilët në llogari bankare kanë marrë të holla për kanë qenë përgjësi e kompanisë kur që ka tezës e punësume. Ska qenë vitin e kalun për ato, apo, e si gjendje. Apo që ato,